Përshëndetje, miq të dashur. Mirë se vini te Dan Gelli në analizë. Shkojna në videon e radhës. Baton Haxhiu edhe Ilir Deda, më doket. Gazeta, kësi analist. Edhe paska lëshu një deklaratë kogja të fort për Hashim Thaçin, Edi Ramën edhe Vučićin. Po, ma mirë shkojmë të ngojmë, miq, që të diskutojmë së bashku, i lutëm. Po thuj pse? A do të kallzoj sa pare i kanë dhënë edhe Vučići edhe Thaçi. E çka ka bërë edhe Edi Rama për këtë proces? A të them? As në ha? A të them? Po, a të them? Thuj, thuj, thuj. Ha? Po. E sa njerëz i kanë shti në këtë Po, proces thuj me dhe ble? Ama nuk po di për çfarë paska dhënë pare. Do me thonë, po thot si mas Ilir Dedës, Rama, Edi Rama, Hashim Thaçi, edhe Vučići, paska dhënë pare të majme. Shkojmë të ngojmë pse. Njerëz në për perëndim me dalë me thonë që kjo është opsioni i mirë. Thuje, thuje. E adin, nuk a dim pse. Thuje. Une edhe 80% e popullit Kosovës jena kundër. E vërtet është. Qashtu. Edhe une jam rahat në qato. Qaj vullneti i 80% njerëz A, për para për korrigjimin, për korrigjimin e kufinit, miq. Pas kanë jep pare për korrigjim kufish, ku nona e më qëta e nivane. Edhe qëta e nivane. Shkojmë, i lutëm. Po jo tash si tha. Nesër duhet në nesër duhet në kuvendin. Hashim Thaçi dhe Vučići. Po dhe. E ke bërë thonë një fjalë publike, thuje. Po e kom thonë edhe që aty po ta maj që tash. Bravo. E kom thonë, i thot, që po ta maj, po thot. O Batanovic, ky pa di diçka nuk thot. Se është fjale madhe kjo, fjale rëndë. Për këta mund më dënu me shku në burg. Ky ka fakte që po fol. Të paktën unë e besoj. Sepse pa fakte njeri nuk guxon me fol. Bash ashiqare me emrin, me mbi emrin. Shkojna mi? Pare ku, qysh, kush i ka? Sa njeri në botë është kundër qësaj. More, unë po të pyes konkrete. Edhe aty për kajt vinë që ato pare. Një fjalë e cila është, një fjali e cila është shumë e rëndësishme. Po është. Ka, ku i kanë dhënë paret? Kush i ka? Je deputet, publikisht po thuni sen për këto gjëra njeriu shkon A, më falni, miq, atë në qatë kohë kur pas ka thonë ky, u konë deputet. Po tash është analist, Ilir Deda, tash është analist në për, sidomos në Kanal 10. Edhe kryetari i shtetit, edhe një kryeministër i një vendi, edhe ai atje që është në Serbi. Nashta edhe shkojnë në burg. Po, prandaj po them, vazhdo. Jo, për një nuk muj me fol deri në dhjetor. Mirë, të zë me fol deri në dhjetor. Megjithatë, shko mirë me fol. Jo, nuk muj deri në dhjetor. Akuzë e rëndë. Jo, është e vërtet e rëndë. Për sy të ballit, jo akuzë e rëndë. Po kjo është akuzë, unë qitë akuzë nuk e pas në një alomiq, ku ka e me emoqme, po pasha Zoti, kjo është akuzë e rëndë. Do me thonë, Hashim Thaçi, Edi Rama, edhe Vučići kanë pagu pare për korrigjim kufive. Korrigjimi kufive do me thonë me nda Kosovën. Sa për kuptojeni, po më doku që është të po thot. A miq? Kush din nga ju diçka për këtë temë ma shumë, fort kisha pas qef më shkrujt, ose nëse ka dikush në, se boll kërkova, po nuk gjetën arkiv, video më të gatë se kjo, edhe fort kisha pas qef me ma dërgue, jo që unë e gjuj, sot nesër pa gjetë diçka për to ma shumë se lo, po që tash e gjeta dhe detyrova tash hajt të bëj, se më ka prek fort. Ne si shqiptar, Hashim Thaçi si komandant, si ushtar i ushtrisë çlirimtare, Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, me dhënë pare për me nda Kosovën, miq, këtu unë s'kam qa thonë ma shumë. Për besën s'kam qa thonë ma shumë. Nëse ju keni me thonë diçka ma shumë, miq, shkruani në komente, se ju met pa tekst. Shkojna, miq, të kqyrëm? Se nuk e ke thonë veç ti, e ka thonë edhe kryeministri i vendit. E para me dhe, po, e po në që nuk i dim na, Edhe kryeministri Albin Kurti, tash besoj që për Albin Kurtin po thot, se këta tjerë s'kan thonë asnjë. Po Albin Kurti është që Albini si ik sa në burr. Për si të bollit njeri gjeni, na do të mëlkum për vene, vlo. Me lutë të madhe Zot që na ka dërgu Albin Kurtin. Edhe e pas ka pështu Kosovën, një me ta e pas ka pështu Kosovën për këtyne. Po thom horra, se nëse është e vërtet, tamon horra. Nëse, pra po thom, pe thot Ilir Deda, unë s'guxoj me thonë që qështu është, por nëse është e vërtet, ky është tmerri i botës, miq. Ky është tmerri i botës. Me shku me pagu pare për me nda Kosovën, këta dhe s'ta e niva. Se për një që një shku me lobu, atje në Amerikë, nga PDK-ja, po, e kom dëgju, si ka bile 5-6 muj, 7 muj, s'e di sa ka, që në zonë ajo e Lëvizjes Vetëvendosje, me emër me mbiemër, dy vetë të PDK-së, që në shku kanë lobu për me nda Kosovën në Amerikë. Por, që ka dhënë pare, Hashim Thaçi, luftëtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, komandant, kryeministër, në atë kohë, simas, gjithmonë simas, jo kryeministër, nuk e, nuk e di që pas ka qenë, jo kryeministër, më falni, se gabova, edhe, e, ky Rama, kryeministër, i Shqipnisë, miq, Jam met pa fjalë. Për besë fjalë s'po më dalin, për sa po gaboj se fjalë s'po më dalin pe, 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 pe inati. Logjika e nuk ma kap mu. Me thonë, hej, sot ka shqiptar, ose ka pas shqiptar, që pagun dikon për me nda Kosovën. Ku? Te Serbia. Që na ka vra, na ka pre, na ka gri. E më keq që është, që edhe vetë u konë luftë. Pra po thom, nëse është e vërtet, unë s'di, a është e vërtet, a nuk është, nuk muj me konfirmu. Por nëse është e vërtet, miq, jam pa koment. Ma mirë s'pe komentoj hiç. Shkojna miq. Po këta çka po zoti çka kanë menu këta tre njerëz që kanë na kanë shti n'problem ë çka është madh në Kosovë. Po që kanë me mujt mi majt senet mshefta sa me ton ato transaksione to. Ja, Kosovë msheft, jo Kosovë, po kërkun hiç, msheft është problem. Msheft u mësu, u munu edhe njerka Kosovës. Edhe njerka e Kosovës u munu me punu msheft Albin Kurtit. Është turpi i botës. Miq, unë kam një, një pyetje për ju dhe për popullin shqiptar. Si ka mundësi miq të dashur, para se me ardh n'politik, po bohen gocat, mluta. Apo me thonë, pula, vlla. Si po hipin n'politikë, vlla, po bohen, se të kundërtën, po bohen gocat mluta. Si po pasurohen, po shiten. Si po pasurohen, po tradhtojnë. Si ka mundësi more miq të dashur, deri kur me këto more burrë? A dini kush jena kun peri, pellg, ilir, dardan? E ku jena met na? Krejt pej tradhtarëve tonë, pej mashtrusve tonë. Deri kur mo popull i dashur me këto marrëzina? Deri kur? Kur doni me lon këto sene, o vllaznillak, o politikana? Në këtë rast, po drejtona, prapë po thom, Që nuk po du me besu që është e vërtet. Nëse i ka bo, po drejtona me këtë gjuhë. Sa i përket punës që tha Ilir Deda, a për njerkën e Kosovës, po drejtona qysh tash. Qysh mujte me tradhtu Kosovën, oj tradhtare. Të boni presidente, i thoj që po lun bixhoz me shtetet e bashkuar të Amerikës, me Evropën. E shkele bukën. Po mos dalëm prej temës, thjesht kthehem në temë. Ne jem popull i vjetër, miq të dashur. Pellg, Ilir, Dardan. Jena konë Historikisht deri në Kroaci, në Dalmati, Dalmatin, ku i kemi kufinin sot. Deri para, sa, një vjetë sa, ja dha Ramushi 8200 hektarë, sikur me ja pas lanë baba i vetë. Veç për karrik. Le që ja dha, le që ja dha 8200 hektar miq. Dashti me ja dhonë edhe Duda Balës komunë. Pa menu hiq, a? Pa menu fare hiq. Se çka mundet me ndodhë masanej. Se dalë ka thonë, një vës, kjo s'o kurgjë. Pa ja ditë vleftën, se çka mundet me ndodhë mas 20, 30, 50 vjetë. Nuk e di Ramushi që mas 20-30 vjeta e mund me lyp krahinë. Se është komunë, boshnjake, me e certifikune. Do është lirë Ramush, me tokë të Kosovës. Që si njerëz e kanë pru Kosovën që ka së grushti. Të coptu Kosovën për karrik. Bravo e koftë. Gjithve. E ju që i keni coptu Kosovën, ju që i keni coptu Kosovën, ju që i keni vjedh Kosovën, ju që i keni bletë tokën e Kosovës ka 2 herë, 3 herë, e keni shit ka 5.000, 7.000, prap Kosovës, ju po e quni Albin Serbia. Ju po e quni tradhtar. Ju po e quni ky punon me Serbi, me Rusi. A di ça i thojnë kësajna? Ti thomë sa s'më ka thonë. Por Albini nuk e ka këtë shkollë, këtë kulturë, këtë gjuhë. Unë të paktën asnjëherë s'e kom ni Albin Kurtin ka i thot dikujna ju jeni me Serbi. Që kaq dijone. Miq të dashur, Zoti ju rujt, mirë pafshëm, videon e radhës. Me të vërtet miq, ju met pa tekst. Bash ju met pa tekst kur e pash këtë video. Kështu që ju përshëndes, Shqiptari, pozit, opozit, aty ku jeni, secilin, një ka një, mirë pafshëm.